그래도 저거 저번에 제가 놀아 미어 시리 미어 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 저거 되게 주제 몰라 미어 뭐 되지 아 뭐 미어 저거 너 뭐 담는 총을 더 다시 나 이거 기사하는 뭐다 아 이제 받아 뒤 누구 더 떠난디야 Njofman, da unë dyshe. Ola, da unë dhe da unë dyshe, këtë dorësi, që është këtë dorësi da? Artur... Artur Shela? E. I bashkis? E. Po, Njof. Kuj bashkisë, kuj bashkia sa ishi, apo dhe? Ja, jo, i dorësit, i vëngjushit. Po s'ka qenë aty vëngjushit, sa është atje me jetin e vla, që ka... Me e pa ola, ola, bilë shimë, thuj se ke shku aty të i vëqopa, më temë, sot ka 5 miliona, vla. Se nuk ova ngjushi këtu. Se mum kanë hequr bëhet 4 ditë, po tamam telefon ke kush? Ora ka shku në fem sukthi. Ka shku do vë çopa. Po nuk ka kush e pyet me jetë në Shqipëri, a më kupton? Se s'ka më çomë ashtu. Në fem rrugë tashti. E po kanë emër konkret, kinë në emër apo ja? Kujt konkret? Do më thon kujt i ka vonë, se të thon me gjithë. Ai ka vonë tuaj, i ka vonë atje në fem tuaj, ke bërë gabim tuaj edhe kësaj çopa mos vë çopa tuaj. Direkt a mordëshin. Mirë, pra, fajmë njerë. Ha, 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 ha.